Jonë. E mirë, e keqe, që kjo qëto. Ka ndodhur gjithmonë. Është një kushtetutë e cila për mendimin tem e ruan demokracinë, edhe mirë që është. Edhe ka pas tendenca edhe në këtë pikë edhe të Albin Kurtit për me marrë në kontroll edhe gjykatën kushtetuese, me bo interpretime, vazhdon me pas asi përpjekje, asi tendenca, në mënyrë që kjo i bjen që Albin Kurti nuk është interesum derisa këto që e tha pak më herët Iliri, ai ka premisat totalitare, ka premisa një lideri autoritar, dhe ai është i interesum me udhëheq vetë. Po më vjen mu shumë keq që edhe këta po i frynë që asaj situate, që si shda është prof, edhe krenar me i frynë. Sistem parlamentar jena, o mentar. Se veni, veni këtë vend, po veç po ishte sistem presidencial. S'ka lidhje, parlamentar, pikërisht pse jem parlamentar. Pikërisht, po dhe pikërisht pse jem parlamentar. Po qa, qa, qa u bu kjo? Ama veç ta kry tani masanej. Krye, po veç krye pak ma mirë. Tani, faleminderit sa shumë të përshtat natyrë. Jo, mos përshtat e realitet. Qa do, jo, realitet. Sistem presidencial. Nuk mundet shteti mu mshel për presidentin. Realiteti është, që kjo është realiteti. Na kemi praktika në këtë vend, u përmenë pak si shpejt, blitz pak më herët. Kemi praktika në këtë vend që partia me 47% ja ka dhonë kryeministrin partisë me 6%. Keq ka qenë. Kemi praktika, shumë e keqe. Kemi ka patur kontekst tjetër. Vazhdimisht kemi praktika në këtë vendin tonë për shkak se që ato praktika i kanë ndihmuar këtij vendi me ecë përpara, edhe i kanë ndihmuar demokracisë këtij vendi edhe zhvillimit, edhe relaksimit, edhe relaksimit të këtyre tensioneve që kanë qenë mes partive politike në këtë vend. I kanë ndihmuar që kjo situatë, pikërisht që kjo situatë, që kjo kushtetutë i kanë ndihmuar. Ky s'po don me bë Albin Kurti çto. Ky s'po don me respektu. Pse? Se pi konvenon me pas tensione. Mos thuj se s'po don se ndoshta ndron. Po ndoshta ndron situatën. Që tri par zgjedhje nuk o të dash. Pse duhet të dash 57 deputet i pat, nuk dash ti pse duhet me 53? Pse duhet me 53? Ta jap një arsye. Ta jap një arsye. Shembull, mund të jetë arsye, mund edhe mos të jetë, mund mos pajtoheni ju. Sinjali i mosdaljes të madhe të zgjedhësve, të votuesve, duhet merret sinjal edhe nga Vetëvendosja, sikurse edhe nga subjektet e tjera politike. Urdhro, a e morë përqindjen? Ka lidhje, përqindja është përqindje, por ti votuesin e sheh.